Gjykata arbitraje sportive në Lozanë ka marrë vendimin për t'i kthyer Skënderbeu titullin kampion në sezonin 2015-2016. Lajmi është bërë publik nga klubi Korçar, që ka bërë të ditur se KAS ka pranuar vendimin për kthimin e titullit. Ishte komisioni etikës pranë FSHF-s që hoqi titullin të ashtu quajturve Uqir të Dëborës, ndërsa në gjyqin mes Korçarëve dhe institucionit të futbollit shqiptar, interes të drejtë për drejtë kishte dhe klubi i Partizanit, që e përfundoi sezonin në vend të dytë dhe kërkonte titullin në tavolinë. Ankimi nga Skënderbeu ishte që në muajin gusht të vitit të kaluar. Ky titull jo vetëm është një çështje nderi për Korçarët që mund të përdoret si provë fort në gjyqin për UEFA-n, por edhe nga ana ekonomike, ku kampioni merr 100 milion lekë nga Federata Shqiptare, ndërsa i hiqet gjoba prej 20 milion lekësh nga Komisioni Etikës.